Jetë e njëjtë, bërë nga ceramika, të punuar me shumë dashuri dhe delikatesë. Me rastin e 30 vjetorit ambasadës së parë në botë për të drejtat e fëmijëve, me gjashi, u shitën në Ankand. Engjëjt e vegjël që vinë re këtu janë disa nga ekspozitat që do të ofrohen në Ankand dhe shpresoj që të shkojnë në duart e njerëzve të cilët do t'i vlerësojnë ashtu siç janë krijuar, me shumë dashuri. Si pas të meluesve, për 30 vite me gjashi, është përballur me shumë sfida, për rezultatet janë impresionuese. Kuka gledam 300 luge. Kur shoh 300 njerëz së bashku këtu në këtë sallë, në këto 30 vjet, 3 dekada që vërtet na besojnë, lavdrojnë atë që bëjmë dhe ka efekt, ka rezultat. Unë jam impresionuar se si është e mundur në një vend kaq të vogël si Macedonia të ketë një ide kaq të madhe, siç është ambasada e parë e fëmijëve në botë, me gjashi, me shumë rezultate dhe aktivitete konkrete. Për kujdesin ndaj fëmijëve ka qenë një motiv shtesë për punonjësit e paqes në ambasadën e parë të fëmijëve me gjashi. Ndjenja është shumë e mirë, aq më tepër sot kur festojmë 30 vjetorin e themelimit të organizatës, e cila kryesisht domethënë avokon edhe mbrojnë të drejtat e fëmijëve. Buzëqeshjet e fëmijëve nuk kanë qenë kurrë më pak në mod, dhe kjo është motoja. Le të përpiqemi t'i kthejmë buzëqeshjet, të shohim se çfarë i bën të lumtur fëmijët, çfarë bote ju lëm, çfarë duhet të bëjmë sot për ta, çfarë edukimi, çfarë lloj shëndeti. Sipas të meluesve, fondet e mbledhura në këtë ankand do të përdoren për funksionimin e linjes Alo Bushafko, SOS, e njohur si telefoni SOS për fëmijë dhe të rinj.